rall herë Erjona Rusi sonte. Si rall e meriton eventi besoj. Si thuat? I ri. Po gosh diri. Ej, Erjon, ke qenë nga ato vajza, nga ato prezantuese që e kam mbështetur Bigun duke komentuar, duke ftuar njerëz për ta komentuar për gjatë gjithë rrugëtimit. Si të duket tani që mbaroi? Do keni një temë më pak aty te Shqipëria Live? Nuk e di se çfarë do bëjmë të mërshme. Jo, seriozisht, ka qenë një temë e rëndësishme dhe gjithmonë ka patur dhe ka prodhuar dinamika për të diskutuar, analizuar, folur. Kështu që tani, po gjithsesi aktualiteti në Shqipëri për fat të keq prodhon shumë lajme. Kështu që Shqipëria Live do të vazhdoj rrugtimin. Edhe të tjera e të tjera. Por ndërkohë, çfarë të pëlqeu më shumë nga finalja e mbrëmjes së kaluar dhe pati ndonjë moment që do doje sipas optikës tënde do të ishte ndryshe? Nuk e gjykoj dot ndryshe, të them që do doja diçka të ishte ndryshe. Më pëlqeu shumë e diçfarë më pëlqeu dhe më bëri pak përshtypje në fakt. Lotët e Luizit në fund, nuk e prisja, mendoja se ishte shumë i sigurt ai ideal për fitoren, ja që nuk ishte dhe aq i sigurt dhe u prek shumë, u emocionua shumë, ishte shumë e bukur. Mbase mbrëm, ka qenë 100% Luizi i vërtet. Tani, duke qenë se pas ka emocionuar në disa momente, a do bëhesh pjesë e Big Brother VIP Albania 3 nëse do të ketë dhe nëse do të vi një ftesë? Ftesa vjen se nuk do shumë punë po. E kuptoj. Jo, nuk bëjmë dot pjesë, e di pse. Sepse po u bëra pjesë kam frikë se do e fitoj jam dhe unë nga Shkodra si Luizi. E keni marrë keshë u Shkodran? Po mojta marrë shëshë me bo. Falim dirë të rionë. Të lutem.